Tani shkoa për ekonomi me kolegun Fatos Shoqori. Më mbrëma, Fatos. Më mbrëma, me se djeja, bërë. Si ka qenë ekonomia për këtë javë para se të shkojmë edhe të tabelat të tua? Mendoj se është një ekonomi që po reziston, po reziston asaj ati presionin të jashtëzakonshëm të rritjes së çmimeve ndërkombëtare. Këto çmime nuk është se janë rritur shumë fort gjatë kësaj jave arbër, por jemi në një, le të themi, gjendje statu quoje, nuk kanë goditur shumë trejet kryesore, qoftë ato të karburantit, qoftë ato të ushqimeve bazë. Ndërkohë te karburantat, një ditë më parë patëm një ulje të lehtë, po. Sot një rritje përsëri e lehtë, por rritje gjithsesi. Janë gjithnjë, po janë ato që quajmë fluktuacione të tregut, pra luhatje të tregut, kemi gjithnjë çështje që kanë të bëjnë me kostot e brëndshme operative të kompanive dhe kjo reflektohet të pak në çmim, por gjithnjë ti e the me të drejtën rritje ose ulje të lehta që nuk peshojnë shumë në atë se çfarë është ekonomia e këtyre tregjeve të kontrolluara e dim gjithë me border. Ndërkohë sot do ndalemi tek sportelet, rëndësia që ka mbyllja e tyre dhe ofrimi i shërbimeve online. Kosto sportelet fizike, rishfeti, korrupsioni dhe kohë. Pse është e rëndësishme fillimisht që të mbyllet ai kontakti direkte mes klientit, por edhe atij që përfaqëson zyrën e shtetit? Faleminderit për të pyetur, se shumë qytetarë tani që dëgjojnë që nga 1 maj nuk do të ketë më sportele për t'u shërbyer atyre, mund të thonë me të drejtë, o bobo, çfarë do ndodhi? Unë dua ta marr një vërtetim me vul, ta shoh, një vërtetim me letër, por do të ndodhi ajo që qytetari do ta ketë shumë të lehtë nëpërmjet aplikimit online për ta marrë këtë dokument, i cili ndoshta nuk do ketë atë vulën e njom që e quajmë të gjithë apo në formën e letrës së shtypur dhe të printuar, por do të ketë të gjitha, si thua, elementet e sigurisë që qytetari me të shkojë dhe ta paraqesë aty ku ka nevojë. Gjithashtu, një gjë e re që vjen me këto shërbime që nuk janë me sportele, është që për shembull certifikata e pronësisë, ajo që quhet kartela e pronësisë, gjë më do ta shikojmë edhe në shifrat që kemi dhënë në tabelat tona arbër, është situash gjë më e kërkuar nga qytetarët për një pronë të tyre, çfarë do lloj. Kartela e pronësisë nuk do jetë më unike, pra nuk do të jetë vetëm një herë e printuar me vulën e njom. Dhe ishte edhe subjekt ose objekt sherri, sepse mund të kesh disa bashkëpronar, janë zënë edhe vëllezër, kanë përfunduar deri në gjyq, sepse njëri e mbante dhe nuk donte të hepte tjetrit. Pra, këto janë disa, si thua, dobi dhe e ndihmojnë qytetarin as mos u mbasi kohë, as mos u mbasi nerva e stres të ketë që ta marrin në kohë në radhë të gjata të presi për dokumentin që ka nevojë. Dhe kryesore e kryesoreve e ndihmojnë qytetarin që të mos i dorëzohet më, të mos jetë pre e rishfetit, të jetë i detyruar të paguajë në punësin e administratës atë që është nga krau tjetër si përfaqësues i shtetit, i sportelit, për te xhamit që i quajmë ne në gjuhën e zakonshme, t'japi 2000 lekë, t'japi 5000 lekë të vjetra apo edhe 10000 lekë. Këtë e kanë bërë, do ta shikojmë edhe në llogaritë tona. Kalojmë këtë tabelë, po, me të drejtë ti e the dhe fillon me aplikimin për pension pleqërie. Pse e kemi nisur? Sepse është stresa më e dobët dhe njëkohësisht që ka shumë nevojë për këtë dokumenta, sepse mund të ne rreth 17-18000 qytetar arbër në vit kalojnë për të trajtuar me pension. Pra mbushin moshën e pensionit. Sa shifra? 17-18000. 17-18000 qytetar. Ndryshon shifra disa qindra. Shifra e lartë sepse jemi një popullsi në plakë dhe pjesa më e madhe dërmuese e popullsisë tani është 45 vjeç e sipër. Nuk është më siç ka qenë përpara 20 vjetësh, të themi nga 6 deri në 25 vjeç. Pra, kemi shumë aplikime për pension e pleqërie, po përveç këtyre janë 52 shërbime të tjera. Çfarë janë? Vërtetime të ndryshme që një pensionist mund të ketë nevojë për shembull të vërtetoj për të marrë atë që quhet edhe ndihma sociale në rastet kur është për shembull pensionisti me një pension të vogël edhe kryefamiliar. Të gjitha këto i siguron Instituti i SSH-së, quajmë Instituti Shtetëror i Sigurimeve. Dhe ky institucion deri kohët e fundit i ka dhënë kryesisht në online. Kemi, madje, kemi dhe ato shifra të dy, po t'i lexojmë. Po, qytetarë që vuajnë kalvarin, 506.000 pensionistë, rishfet intensiv, 2.8 milion euro në vit, 14 dokumente shoqëruese me kosto 0.4 milion euro në vit. Në total, kosto për qytetarët është 64 milion euro në 20 vjet. Të vjen keq. Humbje kohe, sinqerisht, 1.500 vjet jetë. Pra, pse? Sepse çdo pensionist shkon edhe argjon gjithë ditën praktikisht. Shkon, rrinë një radhë të gjatë
dhe i shkon gjysma e ditës vetëm për atë. Nerva, po mund të ftohet i shkreti apo i shkreta sepse është në një moshë delikate, edhe nëse është ditë me shi apo ditë me ngricë, i kanë gjithë të probleme, apo mos e dhënë zoti një alivanin nga temperatura e lartë. Të gjitha këto me këtë sistem të ri, pra që është gjithçka pa letër, gjithçka nëpërmjet kompjuterit dhe na jep teknologjia. Nuk është se ka ndonjë vlerë, si thua, në një ka po bën një çudi qeveria jonë. Por te kjo teknologji e mundson qeverinë që të na ofrojë këtë shërbim pa këto kosto, të cilat po ti realizojmë në 20 vitet, pak 2 vjet më përpara, pra 2001-2019, në këtë 2 dekadësh arbër ka qenë të jashtëzakonshme. Mund të shikojmë edhe aplikimet e tjera. Aplikimi për kartel pronësie, po, ato që për katër shërbime të tjera nga ish zyrat e hipotekave. Vërtetime të ndryshme. Vërtetime të ndryshme, 2001-2019, 2.1 milion qytetarë. Sepse janë qytetarë mbi 18 vjeç. Nuk mund të aplikosh për një shërbim kur je kuptohet fëmijë. Rrëshqe dhe korrupsion intensiv, 32 milion euro në vit. Po, kemi përmendur edhe biseda tjera. Korrupsioni mbi qytetarët, 616 milion euro në 20 vite, humbje kohe, 8.000 vite e 200... 8.000 është me herë, sepse ka shumë qytetarë... Jetë në spritjeve pa fund, drekave, drekave, po, lobimit... Që kanë humbur ditë të tëra, në mos edhe muaj të tëra, për të marrë të shkretë certifikatë, që ka kontë me ligjë. Jam shumë kurios për këtë pikën e tretë, dekrata tatimore fizike, si dhe 16 shërbimet të tjera nga... Që ofrojnë tatimet. Për si përmarës, 2019, 115 si përmarës, kosto pagesa është në dorë 385.000 euro në vit, kosto evazion fiskal 28 milion euro në vit, kosto totale evazionit dhe rishfetit 635 milion euro në 20 vjet, dhe me një kosto totale në 20 vit 1 miliard dhe 315 milion euro, 10.500 vite e jetë. Të duhet të theksojmë, që t'jemi tërësisht të sinqert me qytetarin, janë kosto të përafërta, sepse kuptohet, askush nuk të deklaron që unë kam dhënë 5.000 euro në dorë për të marrë një deklaratë tatimore të trukuar, për shembull. Por, në tërësi, aty rrotull jemi me këto shifrat të jashtëzakonshme të rryshfetit dhe korrupsionit. Prandaj dhe kemi tituluar rryshfet, korrupsion dhe kosto në kohë që kanë humbur qytetarët. Dhe si përmarrës. Po, do të kalojmë pak edhe te tabela numër 2. Tu e kemi shtrirë pak më shumë, sepse 2-3 kosto për 20 vjet nuk kanë qenë shumë të larta për ta futur në këtë tabelë, por tek tabela e dytë kemi vend, sepse aty shikojmë mirë edhe po. Faleminderit regjis. Po, mbyllja e sporteleve të rishfetit, aplikim për pensionin pra, veçorie. Bëhet fjalë vetëm për 2 vjetçarin e fundit, po, nga janari 2020. Pra eliminim rishfetin 1.3 milion euro në vit, që është një kosto e lartë. E konsiderueshme, sidomos për atë shtresë, pam, janë 687 në portalin e Ilbenia, duhet theksuar edhe kjo pjesë që gjithë ata që duan marrë një shërbim duhet futen në portalin e Ilbenia dhe shkojnë tek menuja që kërkojnë marrjen e shërbimit për katës. Ashtu është. Pas kërkesës së qytetarit online pa pagesë, po, për këtë kategori, vetëm për këtë kategori. Për të merë brenda 5 minutave ose maksimumi 5 ditëve, u eliminuan 14. Ato 14 dokumenta që kemi thënë që qytetari shkonte ndoshta edhe muaj i harxhon pensionistët. Ndërkohë është mjaft interesante pika që ti ke nxjerrë që 46% e pensionistëve për pra, edhe për ishte befasi edhe për mua, sepse gjë e parë që mendon është sigurisht një qytetar që është mbi 67 vjeç kur është mashkull, sepse në atë kohë del pension, apo mbi 65 vjeç kur është grua, dhe të mendosh që ata gjysë për gjysëm e përdorin portalin, pra një në dy kanë, si thua, dinë të ulen në kompjuter dhe të shkruajnë, ndoshta edhe nëpërmjet telefonit të tyre inteligjent. Kjo është një shifër shumë inkurajuese. Çfarë do të thotë kjo? Do të thotë se jo të gjithë pensionistët tanë të dashur i bien në qafë në thojza mbesës, nipit për të bërë këto aplikime, por edhe vetë marrin përsipër dhe është gjë më e mirë sepse duhet që qytetarët realisht të besojnë shërbimit online. Është shërbimi më i pastër, nuk paguan gjë, nuk të merr kohë dhe vetëm përfitim e ke sepse i merr gjërat në kohë reale, ti e përmendet o 5 minuta o 5 ditë. Kalojmë tek pika 2, aplikimi për kartel pronësie, si dhe 24 shërbime të tjera nga kadastra, duke filluar nga maj këtij viti. Po. Dhe pse kemi vënë vitin 2025? Po. Sepse jo të gjitha kartelat e pronësisë, dokumentet e pronësisë janë të regjistruara online. Është pamundur sepse është një shifër 50 milion dokumenta. Nuk arrihet dot. Një ushtrim me punës të marrësh edhe nuk e bën dot as për një vit. Prandaj është deri në fund të këtij mandati që ka cilësuar qeveria. Ndërkohë, qytetarët që përfitojnë 2.1 milion qytetarë, ndërkohë kanë mbi 1 milion prona të rëndësishme në Shqipëri, 490.000 apartamente dhe shtëpi banimi. Që janë titull, janë titull pronësie të gjithë.
275.000 nga stratoke, mbi 108.000 dyqane, magazina, kafe, restorante të tjerë, eliminimi i rishfetit për 18.7 milionë euro. Ka qenë pika më e lartë rishfetit, e kemi thënë edhe në herë tjera. Domethënë, ish hipotekat, çerdhe të mirëfillta të korrupsionit dhe të disa, sidomos ajo Durrës, për shembull, ne kishim zotin Lami, i cili deklaroi se do të mbyllet për shkak edhe të problemeve që kanë parë atje. Një kaos i vërtet. Unë me ekonomistë të thuash që 3.000 familje ose qytetar kanë abuzuar mbi 30.000, është një shifër. Ndërkohë, eliminimi i mbi 1.100 sekserve në zyrat e kadastrave. Sepse e ato gumzhinin si bletet, i kemi parë dhe vetë. Ka qenë dhe punë me vete sekserve. Ka qenë punë me vete edhe një feshin në lagje, për shumë që do të ndjerë shpejt një certifikat pronësie, edhe pse kishe, si tu ashtë, të gjitha të drejtat e botës edhe të ligjit që ta merje, mund të prisje me muaj tërë, se nga njëherë në punë si hipotekës, aji që ishte gjithë një pas portelit, bëndet vështirin. E bëndet vështirin, ndoshta, se s'kishte kohë, mund të ishte edhe injustifikuar, por në disa raste, uroj të mos ketë qenë në shumicën, por për fat keq kam frikë se kanë qenë në shumicën e raste, e bënin veten të vështirë vetëm me sesi që ti si qytetar të detyrohesh të litoje ore sa do, vetëm asgjë të thallë. Ndërkohë, ti e the edhe me drejt, kadastra ka trashëguar 50 milion dokumenta të mbajtura shumë keq, regjistra manual, po... Me gabime, me mangësi të informacionit, të gjitha këto tani po hidhen. Po të hedhësh. Po punohet. Po, sepse është një sistem që hidhen manualisht, mos gabojm, pra. Po, hidhen manualisht sepse është regjistrimi i parë fillestar që quhet dhe pastaj menjëherë merr kompjuteri në gjurmë e programit që është aty dhe nuk gabon më e ke pastaj për gjithë jetën e ke në dispozicion. Por kjo hedhje e parë është shumë delikate. Pse Arber? Sepse ka disa llambushka të kuqe që ndizen. Pra, nëse ti nuk e ke të dhënat dhe informacionin kritik nuk ta jepsi shërbim vetë programi. Është i programuar në mënyrë të tillë që duhet të kesh të gjitha të dhënat kryesore korrekte për ta mbushur si fail, si dosje elektronike. Tërko, kalojmë edhe të tabela e fundit, deklaratë tatimore online, si dhe gjashtë... Po, që e përmëndëm edhe për 20 vitet, por këtu kemi vetëm mbyllën sportelet fizike, sepse kostoja, të jemi të sinqerët, kostoja e rishfetit dhe humbjes kohë ka qenë reduktuar ndjeshëm. Nga që nga janari 2020-ës, tatimet kaluan pothuajse tërësisht online, deklaratat tatimore bëheshin online dhe shumë kontakte nuk është se kanë patur realisht. Megjithatë, prap edhe ato pak sportele nga 1 maj do të jenë dhe. Ndërkohë, shërbimet e regjistrimet e QKB-s po, dhe regjistrimet e gjendjes civile gjithashtu janë shumë po, të rëndësishme. I kemi të pa vendosur si kosto, sepse kostot e rishfetit dhe të humbjes kohore kanë qenë të papërfitshme në krahasim me ato tre elemente parë. Megjithatë, dhe ajo është shumë e rëndësishme, sepse qytetarët do të shkojnë në gjendje civile, por ka dhe përjashtime. Njeriu që do martohet kuptohet që do shkojë fizikisht për të marrë, pra, nuk është se evitohen 100%. Jo. A, ka disa gjë që do të rinovosh kartën tënde të identitetit. Është normale që do shkosh, do vendosësh gishtat e tu, do të bëhet fotoja e re e rinovimit apo pasaporta e re që mund të ndali. Të gjitha këto janë shërbime që do të qëndrojnë dhe këto zyra të gjendjes civile do të jenë të hapura për këto shërbime. Por ama, për shërbimet klasike që ne jemi mësuar gjithjetë i drejtohemi këtyre zyrave dhe presim me orë të tëra. Siç është nxjerrja e certifikateve për fëmin, certifikate familjare, certifikate individuale, të gjitha këto sigurohen nëpërmjet portalit i Albania dhe tani shumë njerëz e din, e kanë marrë certifikatën elektronike. Është për të gjithë tashmë. Folëm shumë për sfidat, për përfitimet, por duhet flasim pak për sfidat. Po, do tu kemi ato përfitime që i nuk kemi pse ti përsërisim. Po ta na ndihmoj regjia mund të kalojmë tek sfida tabela tjetër. Sfida e parë dhe kryesorja është kjo, oboboja në mungesë e informacionit. Pra, qytetarët sidomos të moshuarit do të trembën normalisht sepse nuk janë shumë familjar. Si janë të mësuar? Ne s'kan fare. Nuk janë të mësuar gjithë janë. Këto shifra shumë interesante që paktën gjysma kemi dritë në fund të tunelit. Gjysma gati gjysma e tyre nga nevoja të mëson. Ne e dim këtë, populli e di. Është një mësuesi më i mirë. Sportele ku të marrë shërbimi, duhet një fushatë e gjerë shpjegimesh dhe informacioni që asnjë shërbim nuk do të mungojë, por do të bëhet më komod. Pra, vërtet me shumë përfitime. Do janë shërbime që mund të ofrojnë dhe konsultime falas, ka tha drejtoresha që. Sigurisht. Ka dhe një gjë, për shkakun edhe tek kadastra. Në rast se ti kërkon një certifikat të dytë, nuk është më e njëjta kosto, ose mund të jetë pa kosto fare. Pra, ti ke paguar një herë, është një shërbim 2-3000 lekë të ri, kur e ke për herë të parë që nxjerr një certifikat për shkakun. Qofse kërkon një duplikat, nuk do të paguash më paq, ndoshta edhe nuk pret më paq, por më një herë të vjen brenda 5 minutash dhe pa kosto.
Shtetin celular inteligent apo në kompjuter, sidomos të moshuarit, duhet të mësohen të kryejnë aplikime nga celulari inteligent dhe të mos varen gjithnjë nga mbesa dhe niprit. Këtë nuk e shmangim dot. As diskutohet sepse edhe dëshira që nipçe apo mbesë më ndihmon. Në bashki duhet të informojnë përditë në media. Po, strukturat në bashki sepse një pjesë e mirë e këtyre shërbimeve ofrohen nga strukturat bashkiake. Pra dhe ato e kanë përgjegjësi kryesore. Pushteti lokal ndoshta nuk përmendet shumë, po. Jo. Qeveria qendrore thotë që nga 1 maj dhe organizon punën në nivel qendror, por ato ku vërtet qytetarit përplasen për ditë janë pikërisht zyrat bashkiake dhe ato duhet të informojnë drejt qytetarët që u adresojnë se ku mund të zgjidhin shërbimet online të tyre. Dhe ajo që ne e thamë drejt erdhi 1 maj kur 95% e shërbimeve do të kalojnë online dhe nuk do të ketë më sportele, të nxitojmë të informojmë që qytetarët të na kuptojnë dhe jo keq kuptojnë. Sepse në atë gjanajtë e zakonshme mundet që të keq interpretohet dhe politikisht. Kjo është thjesht një shërbim i pastër arbër në dobi të qytetarit. Por një vonesë, një mungesë shërbimi që mund të ndodhë, ka ndodhur edhe në vendet më të përparuara, mund të keq interpretohet politikisht. Dhe është mirë që qytetarët sa më shumë të informohen, aq më pak do të bien pre e keq përdorimeve politike apo partiake. Ndërkohë, një pikë mjaft interesante kur është gjithmonë fjala për shërbime online, privacy, privatësia të dhënave personale. Kemi patur skandale që i kemi diskutuar dhe së bashku, qoftë ajo e të dhënave të rrogave apo të dhënave të kartës personale të identitetit, të gjitha këto mendoj se në një farë mënyrë arbër na kanë bërë të zëmëmend. Ne dimë që qeveria për shembull ka pranë AKSH-it, pra Agjencisë Kombëtare të Shërbimit të Informacionit, ka pajtuar një kompani të specializuar për sigurinë kibernetike. Pra pikërisht që të mos ketë më rrjedhje të tilla masive dhe skandaloze, duhet ta pranojmë të informacionit. Sërish, qytetari që i beson shërbimit i Albania, portalit qeveritar, aty e fut në besim të plot, në mirë besim të dhënat e tij jetësore. Dhe ti bëre shumë mirë që e ngrite këtë pyetje. Pra, krahas garancisë që do shërbeni më mirë, që realisht do të kemi më pak rradh, më pak kosto korrupsioni, taksë rishfeti, duhet shteti të garantojë edhe që këto të dhëna të mos përdoren apo keq përdoren nga hakerat të ndryshëm që mund të hyjnë me qëllim shkatrimin e këtij shërbimi. Në kohëtos që ose krahasojmë Shqipërinë me rajonin, si paraqitemi në lidhje me këto shërbime, Berzhi ka dhënë një vlerësim maksimal, Shqipëria lider në rajon, ka thënë. Është e vërtetë sepse niveli i portalit qeveritar, atë që quhet me të drejtë shteti në celularin tënd, është i mirë. Kemi shumë probleme, do më dhe në vonesat janë shumë më të mëdha, më të gjëra, problematika më e mprecë sa në vëndet e zhvilluara, shumë Letonia është shumë në gjithë botën, shteti Letones, që me popullësi është i krahasueshëm me ne, po në nivel të shërbimit online është ku e ku më përpara, është normale. Neve, ti e theme të drejtë, është vëzhgim dhe vërtim profesionali Bankës Botërore, jemi më mirë se sa fikimi tanë, sepse 95% të shërbimeve online nga 1 maj nuk i ka asnjë vend i rajonit. Por duhet të bëjmë shumë kujdes, Arber, sepse kjo totale e shërbimeve elektronike ka dobësitë e veta. Pra mund të hakërohet shumë lehtë, mund të hyet, si thua, ai krimbi kibernetik, ai terroristi kibernetik, mund të virusi, hakerë, nga njerëz që nuk duan të na shohin me sy, dhe duhet të bëjmë shumë kujdes që ato që quhen mure mbrojtës, në kuptimin elektronik të fjalës, pra programe mbrojtës, ti kemi sa më të mira, pa prishur aksesin dhe lehtësinë e aksesit të qytetarit për i portalin, për portalin elektronik qeveritar, por unë kam dëgjuar që në saj edhe të, në saj kompanije që është marë, është rritur, si thua, mbrojtja kibernetike ndaj këtyre sulmeve. Shpresoj që të rritet në një nivel të pranueshëm dhe të kënaqshëm në mënyrë që të mos kemi më raste si ato skandaloze që kemi patur në kaluar. Po do të shkojmë drejt fundit, por ti e njeh shumë mirë problematikën që ka biznesi në Shqipëri, padyshim dhe ekonominë. Mbyllet një etapë e rëndësishme sa i përket luftës ndaj korrupsionit me gjitha këto shërbime që kalojnë online. Cila është sfida e re në shërbimet që shteti i jep biznesit sipas teje? Keq trajtimi, keq menaxhimi i shërbimeve online. Aty biznesi kur është si tu është me iden që të shkëputet detyrimeve fiskale dhe të kryej evazion,
mund ta ketë të lehtë në Thojza Arbor, në qoftë se pajton një specialist të IT-s. Dhe nuk e pajton për t'i bërë një program që ta ketë sa më të lehtë brenda strukturës së tij të biznesit, që të komunikoj me në punësit e vet, por e pajton si të më trukosh deklaratën time tatimore, të dhënat e mia që ti shkojnë me një bilanc të trukuar, me një bilanc tjetër shtetit. Këtu unë e shoh rrezikun më kryesor. Dhe inteligjenca e tatimorëve tan duhet të ketë disa specialistë IT-s shumë të përgatitur në mënyrë që të ketë mundësinë që të ndezi llambën e kuqe sa herë që shikon që një deklaratë online tatimore e biznesit, të dhëna online mbi pasqyrat financiare që ai deklaron në tatime çdo një vit, çdo mars, të jenë të patrukuara. Kam programe, ndoshta duhet të kërkojmë edhe ndihmën nga situash struktura inteligjente tatimore më e mirë në botë që është IREX-i amerikan, përse jo edhe shteti italian dhe shteti grek dhe shtetet e tjera anëtare të Bashkimit Evropian kanë këto njësi inteligjencës të IT-s, pra shumë të stërvitura dhe me eksperiencë të gjerë, sepse unë aty shoh mundësinë e evazionit, që quhet evazion tashmë jo më fizik nëpërmjet pagesës në dorë të tatimorit, po evazionit të dhënave, të trukuara, të bilanceve apo të deklaratave të tyre financiare nëpërmjet portaleve. Hapëm me drejtë këtë pikë, kemi edhe pak minuta. Fiskalizimi mund të shërbej në kuadër edhe të kësaj që ti them drejt. Fiskalizimi është qeni roje shumë i dobishëm në nivel të produktit elektronik i gjithçka ajo që ka të bëjë me dokumentimin e veprimtarisë së biznesit. Fatura online realisht është një dritare, unë do të thoja dhe autostradë e transparencës së aktivitetit të biznesit. Biznesi duhet mendohet 100 herë të bëjë një faturë online të trukuar, sepse elementet e sigurisë janë shumë të lartë, më beso sinqerisht, kam parë shumë me kujdes të gjitha elementet e sigurisë që ofron sistemi jon i fiskalizimit, është ndër më të mirët, sepse ka dhe eksperiencën kroate, që eksperienca kroate konsiderohet në të 28 vëndet e Bashkimit Evropian si sukses më vete, se dhe ata e kanë fiskalizuar tërësi shërbimet e tyre të biznesit, por sërish ngelet një por i madh, sepse shumë biznese mund të aprovojnë. Neve deri tani na ka mësuar historia shumë raste të trishtueshme kur bizneset në Thojza me sukses e kanë mashtruar shtetin ton dhe nuk kanë paguar tatimet dhe me zor presin një amnisti fiskale që gjitha fallësitë po të mund të justifikojnë. Këtë etutje me fiskalizimin është shumë e vështirë të bësh trukim elektronik digital ndaj detyrimeve të shtetit. Megjithatë nuk është e pamundur, ëh. Po gjete hakerat. Gjithmonë, nëse mendon për atë pjesë, pra i ftoj të gjithë bizneset që të jenë shumë të kujdesshëm sepse si puna e saj lugës së çorbës, tani vërtet është historia e atij filmi të famshëm dhe batutë të famshme. Kjo lugë e çorbës që është elektronike nuk e gëlltit dot vlla, do ta vjedhësh me një fjalë. Mirë, fatos, falenderoj shumë si gjithmonë që ne si të kemi në studio live që ndam këto informacione me publikun, po dhe me grupet e interesit. Sigurisht, ata janë kryesorët dhe duhet të informohen sepse janë më vullnet mirët që ta zbatojnë të skenë. Mirë, faleminderit.